Mirëmbrëma të gjithëve. Presidenti i Ukrainës ka nënshkruar kërkesën për antarësimin e vendit të tij në Bashkimin Evropian. Në anën tjetër, në Bielorusi, bisedimet ruse dhe ukrainase kanë përfunduar dhe të dy palët janë kthyer në kryeqytetet e tyre për konsultime, e thon nga presidenca e Zelenskit. E në seancën e rrallë urgjente të Asamblesë së Kombeve të Bashkuara, ambasadori i Ukrainës u tha asambleistëve të botës se nëse vendi i tij shtypet, paqja ndërkombëtare dhe demokracia janë në rrezik. Presidenti Ukrainas, Volodymyr Zelenski, ka nënshkruar kërkesën për antarësimin e Ukrainës në Bashkimin Evropian. Zelenski ka kërkuar Bashkimit Evropian që antarësimi të bëhet menjëherë me një procedurë të veçantë pasi ajo mbrohet nga pushtimi i forcave ruse. Ndërkohë më sot se Britania do të kërkojë të pezulloj Rusin nga organi ndërkombëtar i policisë Interpol. Sekretaria e Brendshme e Mbretërisë së Bashkuar, Priti Patel, tha se qeveria ukrainase ka kërkuar sot që qeveria ruse të pezullohet nga antarësimi i saj në Interpol dhe Mbretëria e Bashkuar do të drejtojë të gjitha përpjekjet ndërkombëtare për këtë çështje. Ndryshe, bisedimet ruse dhe ukrainase kanë përfunduar në Bielorusi dhe të dy palët janë kthyer në kryeqytetet e tyre për konsultime, u tha gazetarëve pas bisedimeve këshilltari i presidentit Ukrainas, Mihalko Podolyak. Delegacionet ukrainase dhe ruse mbajtën raundin e parë të negociatave. Qëllimi i tyre kryesor ishte të diskutonin armpushimin dhe përfundimin e veprimeve luftarake në territorin e Ukrainas. Palët diskutuan për mbajtjen e një raundi tjetër negociatash ku mund të zhvillohen këto vendime, tha ai të hënën. Po në të njëjtën kohë mbajt seanca e rrallë urgjente e Asamblesë së Kombeve të Bashkuara. Ambasadori i Ukrainës Sergei Kryslytskia i tha asambleistëve të botës se nëse vendi i tij shtypet, paqja ndërkombëtare dhe demokracia janë në rrezik. Mos keni iluzione, nëse Ukraina nuk mbijeton, nuk mund të habitemi nëse demokracia dështon më pas, tha ambasadori. E ambasadori rus Vasili Nebezia përsëriti pohimet e vendit të tij se operacioni special ushtarak në mbrojtje të dy zonave të shkëputura në Ukrainë po keq interpretohet. Sekretari Gjithshmi OKB-s para asambles për sëriti nevojën për paqe. Armët kom plasin tani, por rruga e dialogu duhet të mbetet gjithmonë e hapur, tha Guterres. Sesioni asambles dhe të japë të gjithë antarve të OKB-s një mundësi për të folur shtetërurit dhe për të votuar një rezolutë më vonë gjatë jam.